tama madhe kanë qenë bashkë me vendvendosin kohën kur para Albin Kurtit, kryeministër të zonë, ka qenë Hashim Thaçi, ka qenë Isa Mustafa, ka qenë Ramush Radinaj, Abdullah Hoti. Ma di nëse të kujtonë të nejnët e famshme në kohën e Hajredin Kuqit, që pa dhondër heqe, lëvizjave vendose, bashkë me gazetarët pa të protestu. Do më thonë, tash janë njëtit njerës që po lujnë lojë ndryshe. Njëtit njerës që po dojnë me mbyllë media, që po dojnë me gjobit media. Edhe kryesisht e kanë luftën me mediat online. Tash qëllimi i këtyne është mi denu, pa ty parashit me gjozë dhe në 14 mjerë dënime, edhe mi kontrolut njëjtat. Nuk ma ka marrë menja nëse këthemi, do më thonë, 2-13 jetë ma herë, se tash, Albin Kurti ka mu bo hero, që i përkajt ke mediat e lira, tash mediat e vorrat, të kontroluara. Nuk ma ka marrë menja që ka marrë kjo dit, po që edhe këto e pritëm. Mirë, po unë jam i mendimi që mediat Kosovë, kur nuk janë nënstru, i përmende edhe regjimet ma tegra, regjimin e Miloševićit. I njohim ata njerëz, lavdim. Po, pa dyshim, nuk kanë mu nënstru astash. Na po i ndëgjojmë do fjallë, disa deputetve ja kanë dalë të gjinë në oligarkët. Njëti deputet që do natë me oligarkët e noftës, pinë puro. Do me thonë, atë njëti të akuzojnë se mediat i kanë në kontrol oligarkët. Njëti tjonë, shkot e Hipetrolli e shetë cili deputet i pozitës rrishë donat me prënarën e Hipetrollit. Do me thonë, është dyftërsi, Dimalbasha është shok i kujtim Bucaliut, prënarit Hipetrolli. Ko vendës. Do me thonë, edhe është e poshtër me donë që është një vend... Tash nuk është keq me pos, edhe nuk është keq me najt me biznismen. Po jo, i njëre për akuzon vazhdimisht. Po, edhe duhet një herë me jakshit deklarat ati, me thonë, kur ti ke dalë me folë për mafinë e naftës, kur ke dalë me folë për mafinë e naftës si deputet që i plashkisin qytetarë gjithë ditë. Në më thonë, kur një jetë s'ke dalë, kur s'ke folë, ata sa ka qenë e gazetari ka pasë edhe sponsor të emisionit vetë Rokum TV, ta shtot ja ka ndalë, ja kemi ndalë oligartë, ja ka ndalë të gjinë. Kjo është paftyrësi. Pa cilën të gjinë, Ajo është deputet. Në përmenda një deklaratë të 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 robinzonosh mirë, ta transmitojnë përshkak se duke të ndu me bo retrospektivë.